Në kuadër të aktiviteteve në shënim të 15 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, mbrëmë në teatrin e qytetit të Gjakovës, Hadi Shehu u shfaq drama Pornografia e autorit Simon Stephens me regji të Fatos Berishes. Kjo shfaqje ishte dhënë premier para një viti, ndërsa si vjet është hera dytë që shfaqet para publikut në Gjakovë. Për aktorën Miradije Muriqi, e cila luan mësuesen, ka rëndësi që është rikthyer kjo shfaqje sepse na kujton periudhën e kohës së sulmeve terroriste që kishin ndodhur në Londër gjatë lojrave olimpike e gjatë shfaqjes së shpjegohet me senin. Si vepër artistike. A do shapo vjen? Ja u hongë çan e shpisën fit. U bo mirë që u bo rikthy edhe me publikë me të knaqën, është shfaqje kamertale, shfaqje pak që e ka atë specifike në vetë, mirë po me gjitha të e më besoj që u bo mirë shumë që u rikthy. E shfaqja gjatë gjithkohës ka situatat të ndryshme që tregojnë shoqërinë angleze, sidomos para lojrave olimpike dhe gjatë tyre. Për aktorët, kjo shfaqje është e mirëpritur që është rikthyer në teatrin Hadi Shehu të Gjakovës, sepse sipas tyre vetë formati i saj mundson që të ketë sa më shumë lojë teatrale. Një pjesë raciale, mos kam marrë për jashtë kundër, jam tut tut baba. Kur e shën njëri ku çin që kam pakistanez. Kakao. Kë një të ndokën. Nuk e di, nuk isha mundal të shoqëni angleze, por kjo është një në përgjithësi çdo vend, çdo shtet, çdo qytet e sheh veten këtë shfaqje sepse këtu janë pasoja cilat ndodhin shfaqje, disa njerëz me biografi caktume, cilë se cilë e ka problemet e veta, halët e veta, e mund është me par një loj pasqyrimi të shoqënisë to. Fatmirësisht, kjo një shfaqje aktoriale, është shfaqje aktorve, do këtë sikur mësë me pas regji, po... Regji është pa dukshme. Është dhe pa dukshme, edhe regjia i për në përmjet aktorëve, që dhe aktorë shumë rallë ju vinë kësi mundësi me lujtë kësile shfaqje, që është privilegjë për ne edhe për çdo aktor që lungë si lej shfaqe, edhe na këto shfaqe i dojmë shumë, edhe nuk kena qef këto shfaqe më së mundal as njerë. E në teatrin Hadi Shehu, pas disa muaj pauzë, janë rikthyer shfaqet si që është Pornografia e në muajt në vijim, do të ketë shfaqe dhe premiera për publiku në Gjakovë.